Falim, faleminderit, drejtor. Do të ndalemi pikërisht tek faza në të cilën neve jemi. Po kalojmë në fakt nëse mund të dhe të thua mos këput. Po, si mund të mos i këpusën të patullxhan? Këto kanë ngelur në fakt. Një tavë me patullxhan, dio, neve mund t'i bëjmë. Mund t'a bëjmë sot, pa tjetër. Është zysha e biologjisë e cila na pret tani, ja e shef, po bëjmë edhe vjelje ndërko. Shqeqë sa të mirë që më kanë. Ok, kanë ngelur edhe pak zysha. Në qa faze jemi aktualisht? Po pregatisim tokën për mbjelljet e vjeshtës. Toka duhet pasturuar njerë me ple, largojnë këto gurët e vejgjel, që e pengojnë mbjelljen. Aty kemi filluar, sepse ajo parcel është pastruar dhe shbërgati, kemi filluar ta punojmë aty bashkë me nxënësit gjithmonë, që janë shumë të predispozuar për të punuar dhe ndihmuar bashkë me komunitetin, prindrit këtu që na rrethojnë. Cilat klasa kryesisht punojnë? Zakonisht përmendëm edhe fëmijët e vegjël. I përmendim që nga kopshi gjen në klasat e nënta, por më shumë klasat e nënta na ndihmojnë tamam me punën më të zorshme, të punimit të tokës. Megjithatë të gjithë, domethënë dhe fëmijët e kopshit habitesh kur vinë me qejf për ta vaditur këtë kopësht të bukur. Aty kanë mbetur karotat akoma nga fara e hershme. Kanë mbetur karotat akoma. Po, janë të dallushme. Të dallushme aty dhe mendojmë të mbjellim dhe erza shumë dhe patatet në këtë sezon. Është koha e patateve. Ndërsa mendojmë pasaj të hapim një parcelë të vogël aty dhe për lulet e zbukurimit, sepse dhe ato i japin një lloj lezeti shkollës, kur i thonë. A punojnë me çe fëmijët? Shumë. Ja, kjo pjesë dije është bërë dhe biles nga një lopat që është, ta marim ne të gjithë, kusht të punojmë më shumë. E kanë shumë e qefë dhe fale, pas mësimi gjithmonë dhe në orët e praktikës, për shumë ora unë jam mësuese biologjisë, kur kemi orë praktike, ne dalim të në kopësht që e punojmë. Por pas mësimit, fëmijët rinë me qefë, një gjysëmore, pas mësimit, ata rinë dhe vazhdojnë që ta punojnë të okën. Êshtë edhe si një laborator natural? Natural që e lidhë të dhe falenderojmë dhe komunitetin e prindëve që na kanë ndihmuar me bazën materiale shumë, por edhe me buxhetin e shkollës, drejtorin e shkollës sidomos, që është shumë i përkushtuar për këtë kopësht të bukur. Në bisedën që patë para prakishtit dhe thatë që komuniteti i prindërve kanë ndihmuar për të siguruar shumë për të sjellë produktet. Disa fara, kush mund të sjellë një tub të vaditjes? Disa fara, diçka domethënë, një pjesë gardhi, sepse vjet e kemi patur dhe pjesën e gardhi, po moti i keq na i prishin. Një çik po do ta punojmë prapë si vjet. Do të thënë që të bëhet, mendojmë në perspektivën, ta bëjmë dhe me moshamasi për ta mbulojmë ti tamam ser, që ti përballoj të gjithë stinët dhe të gjithë rreshjet. Që të mos na prishen. Jemi edhe tani në fazën që thatë janë patatet, kemi akoma karotat, kanë ngelur akoma patullxhan. Patullxhani kanë mbetur, ja keni akoma aty. Ka akoma që do zgjidhet. Po. Këto ja u çojmë siç e tha dhe drejtori, fëmijëve të kopshtit, sepse ata thonë, atë që u lodhëm, ne e përfituam. Edhe të paktën han ushqim po, të mirë. Po, bio. Han ushqim bio të punuar kështu edhe të përgatitur. Edhe nga dora e tyre. Pavarësisht se është një ndim shumë e vogël për ta, por që është goxha. Dhe shikoni që është mbushur plot me prodhim. Patlixhani ka qenë. Në këtë rast e themi mashallah, mot më shumë si. Mot më shumë, mashallah. Shumë mirë. Po që është kujdesi goxha i vështirë. Nuk e di nëse mund të na ndihmojë edhe me pamje të punës që kanë bërë. Parcela e fundit ka filluar sepse u pastrua nga gurë dhe ka filluar të punohet. Është edhe edhe këtu do ta pastrojmë. Po edhe aty do të pastrohet. Çfarë prodhime të tjera keni? Shoh që edhe kastraveci në fakt, okay, ka kaluar. Ka kaluar fazën, bostani, kungulli. Këto janë në pranverë, pastaj vazhdojnë këto mbjelljet sipas kulturave të sezonit. Pemët frutore kanë qenë që në fillim, domethënë, në inaugurimin e shkollës, por dhe këto edhe për to kujdesemi. Mirë, sepse dhe këto janë. Do të doja shumë në fakt që të jepja edhe unë një dorë duke punuar, jo vetëm duke i kputur këto produktet, po duke punuar pak tokën, nëse edhe Eugerti mund të më ndihmoj, vetëm një sekond sa të bëhet gati plani. Edhe do shkoj duke ju përshëndetur kështu, sepse do duhet që t'i liroj duart dhe të marrë të punoj me lopatën, por do të tregojmë kështu se sepse puna ja, prica të afrohet edhe gertit e ty. Që bëjmë fëmijët është me të vërtet, po. Duket shumë qartë këtu që kanë punuar fëmijët. Po. Tani Zysha mua do të më ndihmoj me mikrofonin. Po. Patjetër. Faleminderit. Up. Bravo Zysha. Mos i them edhe kurrizin. Pa hënjer, mirë Angela, jepi. Kam punuar. Është bërë goxha punë me këtë tokë, sepse nga që ka qenë shkollere, ka pasur dhe pjesë materiale të ndërtimit, dhe është pastruar goxha, dhe është pasuruar dhe me ple. Ndoshta s'mund ta punoj thellë, por të lumshin këmbët Angela, çfarë ka kryetari i bashkisë më shumë se ty? Goxha mirë bëre.
po. Atëherë. Dakor, mund ta quaj. Si gjithmonë. Punuam me për sot, nxorr bukë me gojë. Në këto dalit e tua jashtë, mund themi misioni kryer edhe këtë radhë. Kështu që Blaqa shumë duket parë si një djalë i rritur në oborë dhe në Baçë, Angela gjithë jetën. Faleminderit shumë sot atje me gjithë atë jeshim. Faleminderit, faleminderit shumë. Mirë, dhe tani është shumë bukur. Nuk e dinë se shkollat tjera kanë këtë lloj parcele. Do të jetë iniciativ shumë e mirë. Besoj që pak e kanë, por do ishte shumë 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 shum